Dashuria që u kthye në tragjedi zbulohet detaj rënqethës nga momenti kur dy të rinj grek humbën jetën nga tërmeti. Si pasoj tërmetit që ndodhi në Greqi, humbën jetën dy të rinj, një vajzë 15 vjeç dhe një djalë 17 vjeçar. Ndërkohë detajet e reja rënqethëse dalin në dritë nga dy të rinj që humbën jetën tragjikisht nga tërmeti katastrofik në ishullin grek Samos që shkatëroi edhe qytetin turk Izmirin. Mediat greke raportojnë se dy të rinj, vajza 15 vjeç dhe djali 17 vjeç uzun nga muri që u shem gjatë tërmetit teksa po kalonin aty. Siç theksojnë mediat fqinj, ata janë gjetur të përqafuar poshtë rënojave. Ata ishin të dashuruar me njëri tjetrin dhe në momentin e tërmetit, djali duket se e ka përqafuar vajzën duke mos ditur se vdekja i priste të dy. Baba i 17 vjeçarit thotë se u shqetësua kur i biri nuk po i përgjigjej në telefon fill pas tërmetit, duke bërë që të nisnin kërkimet. Ata u gjetën poshtë murit disa orë pas tërmetit.